Imagjinoni një botë të padukshme, të imët dhe delikate. Një musë plot ngjyra të ndezura dhe tërheqëse. Përfytyroni një tokë të butë, të rrallë dhe premtuese. Këto maja të madhërishme, të vrullshme dhe kaq mistike. Vështroni këto pyje të egra, kaq të qëndrueshme, që strehojnë dhe ushqejnë jetën tonë. Kjo është natyra, shtëpia jonë e përbashkët, për të cilën gjithmonë kemi patur nevojë. Sot, ajo ka nevojë për ne. Sipas natyrës, këtë të martë, premier, ora 18:50, vetëm në RTS1 PD.